Nderuar koleg, Komisioni i Ligjeve e shqyrton këtë kërkesë bazuar në 112.2 të rregullores së Kuvendit të Republikës së Shqipërisë. Është Komisioni ai që merr në shqyrtim kërkesën për të verifikuar nga ana formale proceduriale, por edhe nga shkaqet substanciale, nëse do t'i propozohet apo jo Kuvendit për të ngritur Komisionin hetimore për të vijuar më pas me të gjithë procesin e shkarkimit. Nga ajo që është paraqitur nga 49 kolegët e nderuar deputetë. Rezulton se kërkesa është paraqitur në bazë të përcaktimeve në 90.2 të Kushtetutës së Republikës së Shqipërisë, e cila parashikon qartë se kërkesa për shkarkimin e presidentit mund të bëhet për dy shkaqe. Një është shkelja e rëndë proceduriale ose kryerja e një krimi. 49 kolegët tanë deputet kanë paraqitur kërkesën për shkarkimin e presidentit duke arsyetuar se presidenti ka konsumuar shkelje të rënda kushtetuese. Pra bëhet fjalë për një nga kërkesat e nenit 90.2 të kushtetutës. Kërkesa është paraqitur nga kuorumi i nevojshëm që kërkohet nga kushtetuta për paraqitjen e një kërkese të tillë. Bëhet fjalë për më shumë se sa kërkon vetë kushtetuta. Kemi të bëjmë me 49 kolegë deputet që kanë shpërur vullnetin e tyre për të bërë këtë kërkesë për shkarkimin e presidentit, ndërkohë që kuorumi që kërkon kushtetuta është më i vogël, kështu që nga pikpamja formale substanciale është e plotësuar kjo kërkesë. Sa i takon shkeljeve që paraqesin në kërkesë kolegët deputet? Nëse do t'i marrim me radhë, sepse zonja Hyse dhe zoti Bushati i paraqiten në mënyrë të përmbledhur, po për efekt të shqyrtimit do më duhet të bëj një përmbledhje të shkurtër për kolegët tanë deputet në Komisionin e Ligjeve. Rezulton se shkaqet për cilat kërkohet shkarkimi i presidentit janë kryerja e shkeljeve të rënda kushtetuese, flagrante, dhe këto lidhen kryesisht me veprime dhe akte të presidentit të kryera përpara dhe gjatë fushatës zgjedhore për zgjedhjet e 25 prillit të vitit 2021, pra për zgjedhjet që sapo kaluam. Kolegët deputet arsyetojnë se presidenti i Republikës ka kryer në mënyrë të përsëritur disa akte dhe sjellje, të cilat në vlerësimin e kërkuesve përbëjnë shkelje të rënda dhe flagrante të kushtetutës, të cilat janë bërë shkak për ndasi politike dhe nuk i kanë shërbyer interesit të përgjithshëm të popullit shqiptar. Aktet e presidentit konsistojnë në sjellje dhe mesazhe të tij publike në kundërshtim me parimin e unitetit të popullit, të papajtueshme me cilësinë e kreut të shtetit, të cilat nuk përkojnë me rolin e tij përfaqësues dhe ekuilibrues në jetën e vendit. Në abuzim dhe tejkalim të kompetencave kushtetuese dhe ligjore, si dhe në kushtet e shkeljes së rëndë dhe flagrante të kushtetutës, presidenti para, gjatë dhe pas periudhës së fushatës zgjedhore të vitit 2021, me veprime, sjellje dhe mesazhe të dhëna në publik, nuk ka garantuar unitetin kombëtar, nuk ka moderuar konfliktin politik, por përkundrazi e ka nxitur atë në terma të tillë, të cilat kanë sjellë si pasojë edhe organizime të ndryshme në publik, të cilat në fakt nxisnin dhunë, urrëtie deri në situata vetgjyqësie. Në tej, kolegët deputet në kërkes ngren edhe argumentat të tjerë të cilët lidhen me deklarata dhe mesajet të intensifikuara të presidentit, të cilat qartazi favorizonin parti opozitare dhe një kohësish denigronin majorancën, duke cënuar kështu rënd barazinë e konkurimit politik dhe duke shkelur pansin politike që kushtetuta i ka veshur presidentit të Republikës. Mesazhet e dhëna nga ana e presidentit, qoftë në rrjetet sociale, qoftë në të gjitha burimet e informacionit, në media, në televizione, apo në shtypin e shkruar, që më pas janë shpërndarë, sepse edhe diseminimi i informacionit në një farë mënyre e ka çuar lajmin tek kushdo, jo vetëm në Shqipëri, por edhe jashtë vendit, kanë bërë që të kemi pasur etiketime të presidentit ndaj figurave të larta shtetërore si kryeministri, deputet, drejtues politik të majorancës, në qarqe të caktuara, mesazhe denigruese ndaj përfaqësuesve të lartë të misioneve diplomatike në Shqipëri, të cilët janë cilësuar nga presidenti si persona të shitura apo të vlerë nga majoranca, nga kryeministri. Të gjitha këto mesazhe
sipas kolegëve deputet, kanë ulur besueshmërinë e presidentit si përfaqësues i unitetit të kombit, si një entitet unik i cili ka në funksionin e vet promovimin e imazhit dhe reputacionit të kombit të vet, si brenda dhe jashtë vendit, por të publikuara të shpërndara këto edhe në media, të huaja kanë sunuar rënd të drejtat kushtetuese të individëve, imazhin dhe reputacionin e vendit dhe marrëdhëniet me partnerët strategjik të Shqipërisë, me Bashkimin Evropian dhe me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Sipas kërkesës së deputetëve, të gjitha aktet e kryera nga presidenti janë në kundërshtim me detyrimet ligjore për etikën e funksionarit lart shtetëror, lart publik, dhe denigrojnë njëkohësisht edhe vetë figurën e institucionit të presidentit. Kështu që një nga argumentat që paraqitet në kërkesë përveç shkeljeve që radhiten të kushtetutës kanë të bëjnë edhe me atë vlerësim për të rikthyer në ligjshmëri institucionin e presidentit. Këtu nuk është vënë theksi vetëm tek deklaratat e presidentit, të cilat sipas kolegëve deputet kanë cënuar pa anësim politike dhe kanë qenë shkelje e parimit të unitetit të popullit, por edhe e fakti tjetër se me këto deklarata, me këto akte, me këto sjellje është denigruar dhe figura e institucionit të presidentit të Republikës pavarësisht se kush e mban atë detyrë. Sipas kolegëve deputet, presidenti ka shkelur detyrimet kushtetuese që rezultojnë që burojnë nga neni 83 i kushtetutës dhe ka të bëjë konkretisht me formulën e vetimit, që ka brenda në këtë formulë detyrime kushtetute, kushtetuese të cilave presidenti është betuar ti qëndroj besnik që në ditën e parë të marrjes së detyrës së tij. Sjelljet dhe aktet e presidentit, vjojnë mëtej në kërkesë kolegëve deputet, janë në kundërshtim me parashikimet e dispozitave të kushtetutës, konkretisht neni 82, 89 dhe 94, dhe kështu përbëjnë shkaqe nga ato që parashikojnë shprehimisht në neni 90 paragrafi 2 i kushtetutës që legjitimojnë shkarkimin nga detyrat të presidentit. Kjo ka qenë me pak fjalë nga pikpamja substanciale se kush janë kërkesat e kolegëve deputet që kërkojnë shkarkimin e presidentit të Republikës. Thënë këtë, nga shqyrtimi akteve të marra në vlerësim, unë si relatore së bashku me këshilltarët për katërt komisionit, kemi arritur në konkluzionin që nga pikpamja proceduriale formale, kërkesa është e paraqitur në përputhje me nenin 90.2 të kushtetutës dhe me nenin 112 të regulores së kuvëndit, ndërsa nga pikpamja substanciale, legjitimohet fillimi i procedurës së shkarkimit të presidentit. Përsa kohë bëhet fjalë për një nga shkaqet që parashikon kushtetuta për shkarkimin e presidentit dhe bëhet fjalë për shkeljet e rënda kushtetuese. Gjitha këto në gjykimin tim si relatore, sepse do ta vendos komisioni më pas, janë të tilla që i japin udhëzimin të procedurës për shkarkimin e presidentit. Gjithsesi në respekt edhe të procedurës, unë po e ndaloj këtu fjalën time, zoti kryetar, jam e hapur për pyetje dhe për sugjerime, dhe për të konkluduar së bashku se si do të avijojmë këtë proces në Komisionin e Ligjeve. Faleminderit. Po, faleminderit.